Ministri i jashtëm i Turqisë Hakan Fidan ka dërguar paralimente drejt për drejt për Izraelin, duke thënë se Ankaraja do të ndërhyjë nëse bëhet përpjekje për të ndarë Sirinë. Në gjatë një konferencë të përbashkët me media me homologun e tij nga Salvadori, të mbajtur në Ankara, Fidan deklaroi se Izraeli nuk dëshiron stabilitet përreth vetes dhe përpiqet ta ndajë Sirinë përmes trazirave të dhunshme. Si Turqia thotë, nuk mund të qëndrojnë të heshtur ndaj një veprimi të tillë, duke theksuar se përplasjet mes fraksioneve druze dhe atyre beduine mund të ishin parandaluar vetëm përmes një ndërhyrje ushtarake nga qeveria qendrore siriane. Tani në radhë ta ndjekim një material që flet për presidentin e Shtetit Bashkuar